Shoqata e gjuetis Shqiponia e Sharit që ndërvite ka kontribuar në zhvillimin e këtij sporti në një aktivitet tradicional me karakter solemn ka bërë hapjen e sezonit të gjuetis për vitin 2018-2019, i cili ka filluar prej 1 tetorit të 2018 dhe do të përfundojë më 31 mars 2019. Qëllimi kryesor i organizimit është rritja e ndërgjegjësimit mbi nevojën për të mbrojtur faunën e egër autoktone dhe migruese, zonat e tyre, folet e tyre e tjerë, mbrojtjen e kapitalit të natyrës, pasurimin e fondit të egërsis për gjeneratat e ardhshme, rritjen e kulturës sportive shoqërore në diapazon më të gjerë në mbar vendin tonë. Me theksë të veçantë, të gjuetarët duhet të respektojnë rregulloren që mban Shoqata e Gjuetarëve Shqiponia e Sharit Kamjan, ligjin mbi gjuetin, kodeksin e sjelljes së gjuetarëve. Gjuetarët në sezonin e ri të gjuetisë do të gjuajnë në ditët e festave shtetërore, ditët e diela, ndërsa në ditët e shtuna vetëm për egërsirat dëmtuese. Për çdo hyrje në vend të gjuetie, gjuetarët janë të detyruar që të furnizohen me leje gjuetie nga Shoqata Shqiponia e Sharit Kamjan. Gjithashtu është me rëndësi të theksohet se Shoqata e Gjuetarëve Shqiponia e Sharit kontribuoi edhe me ndërtimin e një çezme. Në këtë aktivitet solemn me rastin e hapjes së sezonit të ri të gjuetis ka marrë pjesë kryetari i komunës së Bogovinës Albon Xhemaili, kryetari i Shoqatës së Gjuetarëve Shqiponia e Sharit Shaban Musliu, zëvendës drejtori i Biros për Sigurim Publik Besir Deari, komandanti i stacionit policor të Tetovës Jetmir Abazi, si dhe gjuetar të rregullt dhe të rinj. Në fund të aktivitetit të hapjes së sezonit të ri të gjuetis nga ana e kryetarit të Shoqatës së Gjuetis Shqiponia e Sharit, janë ndarë mirënjohje për të gjithë të pranishmit dhe është shtruar një sofër për të pranishmit në këtë aktivitet solemn. Në funksion që në kohë të prevenohet dhe të mos hasen veprime jo ligjore të individëve, por që edhe në kohë gjuetarët të informohen me pasojat, sektori për punë të brendshme në Tetov apelon që të respektohet ligji për gjueti. Në të kundërtën sipas policisë, mos respektimi i rregullores dhe ligjit për gjueti, që është mjaft rigoros, i njëjti do të zbatohet pas një përjashtim, se bëhet fjalë për gjuetar fillestar apo me përvojë. Gjuetarët nga apologuri kujtohen se gjuetia e paligjshme paraqet vepër penale, për të cilën parashihen dënime në të holla dhe me burg, nga 6 muaj deri në 3 vite burg, varësisht se kur dhe pse është gjuajtur. Me fillimin e sezonit të ri, sektori për punë të brendshme në Tetov në bashkëpunim me institucionet tjera relevante do të përforcojnë kontrollet në për rajonet e gjuetisë, me qëllim që në kohë të pengohen dhe sankcionohen ata që shkelin ligjet.